kolegja Sara Demushe, e cila do të flasë për një ngjarje të rëndë të ndodhur në Tiranë pas vrasjes së një 18 vjeçari. Policia ka shoqëruar 4 të rinj që janë përfshirë në këtë ngjarje. Ata u larguan në fakt nga vendi i krimit pasi qelluan me thik bashkëmoshatarin e tyre, por u kapën më pas në zonën e Farkës. Sara, për çfarë ka ndodhur konflikti, si është vënë policia në gjurmim të këtyre personave dhe çfarë ndodhi konkretisht në ato momente? Të përshëndesi Dorela, një ngjarje tragjike është regjistruar mbrëmjen e shkuar në Tiranë, ku për shkak të motiveve të dobta, një 18 vjeçar ka gjetur vdekjen. Bëhet fjalë për një ngjarje e cila është regjistruar rreth orës 21:50 minuta të mbrëmjes së shkuar në rrethin e Shkozës. Aktualisht ne ndodhemi në vendin e ngjarjes ku regjistrua mbrëmjen e shkuar edhe ky konflikt, ku në fakt ajo çfarë kemi arritur të mësojmë deri në këtë moment bëhet me dije se ka qenë pikërisht një vajzë edhe molla e sherrit me stërim. Në momentin që autorët kanë pikasur edhe të rene cila ndodhet në automjet, që ndodhej në automjetin tip Audi, i kanë bërë me shenjë automjeti që të ndalonte dhe pikërisht 18 vjeçari ishte si pasager në automjetin tip Audi dhe menjëherë kanë ndaluar automjetin për të bërë më pas edhe sqarimin mes tyre, por si duke gjendja ka agravuar dhe konflikti mes tyre ka percipituar deri në nxjerrjen e mjedit prerës thik ku më pas është qelluar 18 vjeçari dhe si pasoi e lagëve të marra, teksa ishte duke u transportuar drejt spitalit të Traumës, fatkesisht ka humbur edhe jetën. Bëhet fjalë pikërisht për shtetasin 18 vjeçar Aurelio Dervishi, ndërsa më njëherë autorët janë larguar nga vendi i ngjarjes me një automjet tip Volkswagen Tiguan dhe bëhet me dije se ata janë larguar nga vendi i ngjarjes në drejtim të Unazës Lindore dhe më njëherë policia ka ngritur pika të shumta kontrolli dhe më pas disa orësh kërkime ka bërë të mundur edhe shoqërimin kapjen tyre në zonën e Farkës dhe deri në këtë moment bëhet me dije se janë shoqëruar 4 persona, konkretisht të shtetasi 20 vjeçar Francis Shehu dhe 3 të mitur të tjerë, përkatësisht të moshave 2, 16 vjeçar dhe një tjetër 15 vjeçar. Personi i cili dyshohet se është edhe autori i kësaj ngjarje, i cili ka qelluar në drejtim të 18 vjeçarit me anë të një mjeti prerës në Gjoks, i cili ka qenë një plagë e cila fatkesisht edhe i mori jetën të riut, bëhet me dije se është shtetasi 15 vjeçar, por më pas do të jetë policia e cila tashmë është duke marrë në pyetje 4 të rinj për të kuptuar më shumë mbi arsyen dhe për të dokumentuar edhe këtë ngjarje. Gjithashtu në pyetje do të merren edhe personat e tjerë të cilët të ndodheshin në mjetin tip Audi, pra bëhet fjalë për shoferin që ka qenë nën shoqërinë e 18 vjeçarit, po ashtu edhe të vajzës e cila ishte me to. Ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë dyshohet është se 18 vajza e cila ndodhej me në automjetin me 18 vjeçarit dyshohet se ka pasur lidhje me një nga personat të cilët kanë qenë agresorët, të cilët më pas u konfliktuan me 18 vjeçarin, por pas marrjes në pyetje nga ana e grupit hetimor mbetet për të parë se cila ka qenë shkaku i vërtet i arsyes e cila më pas u bë edhe fatale për 18 vjeçarin gjatë konfliktit të mbrojtshëm. Faleminderit Sara.